Dje në ambjentet e bibliotekës komtare, uh, u promovua libri e vërteta e aktorit, e autorit të uh, Naim Berisha. Êshtë një libër i cili në shpërfasht një botë paradoksësh, absurditetësh, uh, ku realiteti yn i nxanë ashtë shpesh një skene teatri edhe pse në të vërtet nuk bëhet fjallë për teatrë, uh, e asë për një shfaqje uh, dramaturgjike të inskenuar. Zoti e, na dhe e, i mberisha mirë se erdhe në kuadrë. Mishë një gjejë, merë falim të rishë shumë për ftesën. Po e njësim bisedin duke marë për shka kë librin, mirë po besoj që rrje dhe bisedës du të në qoj shumë në, në shtigje tjera, shumë atë po, gjata. Po definitivisht të <laughs> një të në dhe djetë është me rastin e fjallistimi që kisha në promovim, se a, autori spoko ka potencial të flet 10 herë më shumë se sa so, flet vepra e tij. <laughs> Në këtë rast mund të flasim, kemi hapësir për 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 diskutuar jo vetëm për për çështje të ndryshme ë lidhur me artin, me filozofinë e tjera e tjera, por edhe me ato që ndërlidhen me veprën. ë uh, po ja ja, të drejtën vetes të thonë që historinë e para librit e një sa do kudo, në ndoshta në cilësinë e gazetarit i kemi diskutuar shpesh disa raste. ë uh, të ka marr bukur gjatë ku ë uh, ajo që më ka lënë përshtypje te, te libri është uh, durimi edhe përkushtimi për ta argumentuar uh, sa cilin rast të cilin e keni evidentuar edhe keni sjellë si provë kështu për lexuesit. Po definitivisht ë uh... Unë mendoj që ajo që ka e dalon njëri egoist dhe atë që ka kauz është durimi. Dhe më thonë, njëri egoist nuk, nuk ka durim. Së në momentin e partë të dy të tretë që nuk realizohet synimi i ti, a i jep dërheqe nga synimi i falë. Sëpse nuk është realizuar apetitja po egoja ti nuk është përmbush. Në këtë rast më duhet ta them se unë jam pjesë e një kauze, për drejtësi në sferën e kulturës, respektivisht të teatrit, dhe duke qenë pjesë e kësaj kauze, normalisht që uh, kam pasë durim, ndë kam durim dhe do të kem durim, që ta hulumtoj të vërtetën, ta identifikoj sporit të vërtetën, dhe ta pasqyroj atë në mënyrën ma më të mirë të mundshme, dhe ma realet të mundshme, dhe ma objektive të mundshme para uh, publikut, para, në këtë rast para lezusit, dhe mendoj që një njëri, një njëri që ka ka uz, ka ka uz Mirfield, që nuk qëlimi ti nuk është interlidur me interesin personal, por me interesin e përgjeshëm, se mbi gjitha ne jemi kafsh politike, si shtot Aristoteli, dhe Zotin a ka kryu si të tilë, të më thonë, sepse a i qyshë në zëna fil, nuk e, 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 ka kryu një njëri, një, një njëri, po, po pas taj e ka lënë mundësin dhe projektin që nga kjo njeri dhe më tonë të bëhet një njërzimitar. Dhe ne jemi të barabartë para, para fuqisë e ti, jemi të barabartë para ti dhe duhet që të mos i dhamë për në fakt asë njerit ndaj tjetëri sa i takon të, të drejtës dhe parazis. Për, dhe kjo ka qenë dhe më tonë shkaku që uh, unë kam luftu uh, po të thënë drejtën me mishë e me shpirt që uh, duke hulimtu të vërtetën, e vërteta është normalisht që është e hidhur, ë të arrijmë që të plasojmë te publiku ti ta identifikojmë domethën të identifikojmë problemet kryesore të kësaj të vërtetë dhe të reflektojmë në mënyrë që të përmirësohemi dhe progresojmë në uh, të ardhmen. ë ju angazhoheni për ta zbuluar të vërtetën e teatrit. Edhe na e pasqyroni neve si lexues gati për dhunë shumë kushtimisht, po themë, mm. sepse uh, ajo është aqë e ashpër, aq e vrashtë, sa so që një, një njëri i rëndom nuk do të amërte me mëndë se uh, do të ndodhë një gjëra të, të tila që farë ka ndodhur në uh, jetën e teatrit. E përmande, për pasët të dalim të rastet konkrete, uh, uh, të përvidh nocioni i vërtet, është teatri i vërtet, është arti i vërtet, aja vlinë të kushtimisht të ta kërkojmë të vërtetën edhe në përmjet të artit? Arti është më ndërë në shumë i vërtetë. Uh, profesori jemi ndërrum në një herit recenzenti i këti libri, profesor Nëve Petrosi, kur kemi qenë në vitin e parë në aktrim, në ka thënë që uh, aktori, aktorin duhet ashtuaj sinceriteti, aktorin duhet jetë i sinqert me vetë vetën. Uh, dhe më vonë gjatë e cijakës në, në punën time artistike dhe skenike, kam konstatu që nëse unë nuk jam i sinqert me vetë vetën, uh, që ti, uh, dhe më thonë, të disakt se kush jam, uh, kam të pa mundurë që, uh, që të dalë uh, original para publikut, që në një farcë, të dytyra kërësore e një, uh, një aktori, është që të kryoj uh, një, një vërtet para publikut, të cilin aj publiku i beson, dhe unë mendoj që duke barë të një emocion të saktuar duke shperfaqur dhe rezatuar një emocion të saktuar të publiku. Për të bë këto është e pa mundshme të bëj një aktor që është i pa vërtet, të bëj një aktor që është i pa sinqert. Kështu që normalisht që duke qenë i vërtet të publiku, dhe me vetë vetën ti ke me shpalos një të vërtet para publiku para para publikut dhe ajo vërtet normalisht që komendiku te publiku që ajë më reflektoi Kështu që po, duket si një, si një diçka e sajuar, por por teatri është më si i vërtetë. Teatri duhet të jetë i vërtetë dhe arti duhet të jetë definitivisht i vërtetë. Mëse mëse mbi të gjitha arti ngjall një emocion dhe emocioni nuk mund të jetë i shtirur. Emocioni ose është emocion dhe ndjenja e vërtetë ose nuk nuk ekziston. Ndjenja është e vërtetë. Ndjenja është e vërteta më e madhe mund të them unë njerëzore, është ndjenja sepse nuk mund të me të vërtetën absolute që është si Zoti e tjera të tjera, por e vërteta më e, ma e madhe njerëzore mendoj unë që është ndjenja. Unë e thash me një kisha një paraqitje një herë kur u sham te teatri kombëtar. Ndërtesa te teatri kombëtar në Shqipëri, edhe atje thash që teatri është i pavdekshëm ai objekt. Sepse unë sepse në momentet më Dhe, më decizive në për cilën po të objekti dhe kauza për mbrojtjen e tij, unë i dhash shfaqjen aty dhe ai atë ndjen nuk e harroi asnjëherë. Ato duart trukitje nuk e harroi asnjëherë. Atë energji që e bërti publikut ton nuk e harroi asnjëherë. Unë tani më i kam dy dy prinçi tash më kanë rujet, i kam a janë botën tjetër ata fizikisht nuk janë nuk janë me ne, nuk janë me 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 mua, por uh, ata jetojnë brenda meje, edhe ajo që i bën ata që të jetojnë brenda meje është ndjenja që un kam për ta. Do të thonë do mendoj që edhe në botën tjetër kur kalojmë uh, ne ne ata që ka marrim në në botën e përtejme është ndjesia gjësia që që e krijojmë në këtë botë, që e mbjellim në këtë botë, e marrim me vete. Kështu që prapë them është vërteta më ma e madhe njerëzore është ndjenja, është emocioni uh, historia, një ndër historit është qëllon rasisht një plagiator, uh, emrohet uh, uh, artistik, i njëti ushtë rëndhun një kolegu të ti. Uh, për që di, nuk suspendohet, nuk... Uh, nuk uh, më berët në, në, një vendim kunder këti veprimi uh, jo ligjor, të donë shumë e kështu me radhë procedohet uh, rasti në polici, provohet të më shefet uh, raporti policis, më ndë i shkon dheri të gjukata, gjukata mërë një vendim e dënën, uh, po a mbetet në kryet të institucionit të teatrit. Për më tepër, i njëti involvohet në proceset të uh, të tjera të, të rëndësishme në jetën e teatrit, a uh, harton raporti për kolegët e ti. Madje, paradoksi më i madhë është që e harton në raport për viktimin e ti, të cilin naturisht e vlerëson njërë negative, edhe ndihmusin në rastin, kushtimisht të krimit, e vlerëson pozitivesht. E tëra kjo nuk është një fabull e një drame, asë një filmi, asë një serie televizive, thjesht është ka ndodhë në realitet. Dhe definitivisht që kanë tonë në realitet, dhe kjo është realiteti dhe e vërteta a jo në hidhur. Uh, Friedrich Nietzsche thot që nëse të vërteta e vërteta nuk të vërtetat nuk thuhën, uh, uh, ato transformohen në katastrofa. Nëpërmjet i librit një ndër arsye që kam është kam synuar që ndoshta edhe katastrofa të mundshme të bëj çmos që ti prevenoj, që ti ndaloj duke e shpalosur të vërtetën. Dhe kjo është një ndër ato të vërteta. Dhe vet pak ka shumë elaborut se në për çfarë zinxhiri të zhvillimeve ka kalu. Ky kjo, kjo ngjari ky proces, ky individ madje. Do ma të thonë së pari ka filluar me diçka që neve na duket e vogël në plagjiatur pastaj do ka ka kalu në në përpilimin e raporteve të rame të rame për aktorët, pa ka kalu në raporte, do ka kalu sulme fizike, do të them shikoj do të them Ka shku vazhdimisht duke u rritur hallkat e sigjirit, duke u bërë më të mëdha. Dhe para më do ku do ta kishin fundin. Nëse uh, kjo e vërtet nuk do të plasojë, nuk do të thuhi. Ë, uh, kështu që po raste të tilla, Rastet të tila janë, janë të dhimshme, janë ndoshta të rënditë se kur i dëgjën një riu, mirë po në anën tjetër në bojnë me reflektu që gabimet të tila në të ardhme në të mos ndodhën. Ky liber një ndër arsyjet kryesore, një ndër efektit të që ka mënduar që mund t'i ketë, është se edhe këta një që mendojnë që kanë fuqi absolute, që momentalisht kanë gjithë shkanë ndorë, Uh, duhet ta ken parasysh se është dikush që mund të evidentoj uh, vetëmtarinë e tyre dhe pas 20 vitësh, pas 30 vitësh, domethënë do dalnë në sipërfaqe një vërtetë dhe pastaj ata do të ballafaqohen me këtë të vërtetë. Ës proces i gjatë për momentin kur ke filluar ti mbledhësh evidencat e mandrej uh, ti sistemosh. Po kush uh, ishte mbështetja juaj më e madhe gjatë tërë këtij procesi? Mështetja më më dhe ime gjithë tërkët i procesi ka qenë konsistenca dhe durimi, me thonë drejten. Uh, unë kam një durim të jashtë zakon shumë kur merë në meqisht jetës të e drejtës. Uh, dhe në këtë rast uh, uh, është një punë uh, mësë edhe të vjeshare e uh, akumuluar në një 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 Uh, shumica e dokumentave një rezultat uh, i një i, i punësime, i veprim i, i veprimeve të mia juridiko administrative dhe një kërkimit pandalshëm që ato dokumenta të dalin nga institucionet legjislative. ë uh, kështu që pastaj ato doku, ato doku, uh, ato veprimi janë ndjekur deri në në fund, deri në instancat uh, përfundimtare dhe është uh, janë uh, janë selektuar dhe janë vendosë në liber. Pra, libri është e vërteta e dokumentuar. prapse prapë prape them, për të mos kaluar në, spe, në, në rafshin spekulativ, të më thonë që unë them diçka e cila nuk ka qene e dokumentuar me dokumenta për kace, për ka qene bazuar në, në, në dëshmi okulare e tjera tjera, kam vendosur që I jo. Keni, I keni shmangur rastet. I kam shmangur rastet të tilla sepse nuk kam dashur që të kaloj në rrafshin spekulativ, dikush thotë që nuk ka ndodhur ky rast, ka ndodhur pak pandryshe etj etj. Pra që të shmangem nga nga, nga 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 niveli spekulativ, kam bë jo bazuar komplet në dokumente dhe si siç e keni siç e keni vrej, siç e keni kur e keni lexuar veprën, domethënë këtu kemi të bëjmë me prezantimin e dukurisë me prezentimin e dokumenteve për atë dukuri dhe me analizimin e dokumenteve. Asë gjë më shumë se kaqë. Kur mendoj ndoj, histori që i ke për rastet që i ke për dhe edhe i ke evidentu, nuk e di cila është më, më unike se tjetra. Keni pasur rastin të fitoni kushtimisht rast edhe ndaj një gjukacje. Ndo shta, <laughs> kështë rastin, një ndër rastet më, më të rala, kështu. Pa, të më thonë, problemi është këtu që, që qështja e të drejtës aktorit, të vërtetës aktorit, m, ka kalu në për të gjithë dhe halë këtë juridiko administrative. Pra, e vërtetë e aktorit për teatrit, pastaj e vërtetë e aktorit në kërkim të së drejtës e ti në ministri, të në kërkim të së drejtës së tij në organe të tjera juridikë administrative për shembull si, uh, si institucioni i avokatit, si institucioni i inspektoratit të punës, agjencia anti pastaj institucioni i avokatit të popullit dhe së fundi në gjykatë. Dhe domethënë me vetë faktin që një aktor e fiton rastin në gjykatë të apelit ndaj një gjyjtari flet për nivelin në të cilin ndodhët sot dhe për gjandin në të cilin ndodhët sot sistemi gjysori i Kosovës. Në mi gjitha. Në më thonë, në një shtetë demokratik, vetëm pak demokratik, ajo gjyshtare, nga një këshill gjyshtësor i përgjeqëshëm, nga një kryetare gjukatës e përgjeqëshme dhe me kompetensë, do të suspen, paktën do të le, do të suspendohej. Për shkak në këtë rast kemi të bëjmë ose mos mos kompetencë profesionale, ose me tendencë. Tha ajo duhet jep të jepte përgjigësi. Para mendoj tani, ajo gjyqtare është në punë, ushton aktivitetin e vet dhe sa so viktima mund të shkaktoj e njëjtë gjyqtare. Në hallkën më të lartë e, juridike të vendit që është gjukatës, që është një kohësisht, shtylla e tret e shtetit. Do t'ishtë, do duhet t'ishtë e pavaru, do t'ishtë e përthuaj po se shtetë në vete, sëpse shtylla e tret e shtetit ja që ka ndodhë, në jo rasisht e kam, e kam futë si shambull në këtë, në këtë liber, sepse për një me është për një mendë është Ku ka paradox më të madhë, se që një aktor ta afitoj rasë në një gjyko të apelit, nda një, një gjyështare, e cila është të thirur profesionalisht të që të gjykoj rasë të të, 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 të analizoj ligjet dhe të, të zbërthej ligjet më mirë se sa kush do të jetë në sferave të ndryshme të fushave të ndryshme. Uh, që mos i zbulëm të gjitha rastet sepse uh, libri në vetë vetë është mjafti intrigus edhe unë i fëtoj të gjithë ata që uh, e ndjekun emisionin tonë që ta kërkojnë libri në të aledzojnë. Uh, e frikëshmja një falë mënyre është se uh, të shtynë të mëndosh që ka ndodhur në sektor të tjerë. Jo keni detektuar vetëm një segment të sektorit të kulturës, mirë poqë çfarë ka mundu të ndodhë në në sfera të tjera, në në dikastere të tjera. Po definitivisht teatri i kultura nuk është i izoluar, domethënë si si lëmi. Ë uh, definitivisht që domethënë kjo ndodh në të gjitha sferat të tjera, ndoshta diku pak më shumë, diku pak më pak, por është prezente definitivisht. Ë uh, sepse ne jetojmë në të njëjtin vend, jetojmë në të njëjtin shtet, jetojmë në të njëjtin administrat, jetojmë në të njëjtin qeverisje, dhe normalisht që nuk mund selektohet vetëm një segment i shoqërisë, dhe vetëm një lami i shoqërisë, por uh, ideja fillestare sepse kam filluar këtë kaus, ka qenë që sporin domethënë në teatr të identifikohet një vërtet, të gjendë të, ajo e vërtetë të pasqyrohet në mënyrë më reale të mundshme, të shpaloset uh, lakuric ashtu siç është, të të shpaloset e plotë, Pra e vërteta që në këtë libër është spalosur e plot, nuk është spalosur në mënyrë selektive. Në më tonë të marrën veç vetëm një segment të shpalosit, një, një segment të dhe një segment të afshi, sepse kjo nuk duhet thuhet. Jo, jo, duhet thuhet e vërteta, ose është e vërtet e plot, ose nuk eksistan si e vërtet. E vërteta e selektuar a e nuk është e vërtet. Pse kanë se... frikë nga e vërteta? Njështë kanë frikë. nga... isha da... dëshmitar që me kishte pak aktor në, në promovinime e, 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 e librit. <laughs> kam frikë nga të, nga vërteta të pavërtetit. Do të thonë nëse je i pavërtetë atëherë normalisht që ke problem të ballafaqosh me të vërtetën dhe mos vë shohsh në lëkurën e atyre që kanë problem të ballafaqosh me të vërtetën. Kan problem të ikin nga e vërteta. Dhe duke qenë vet pjesë e një të vërtetë të hidhur, duan do, duan të ikin nga vetvetja. Në këtë rast ikën nga vetvetja nuk çon askund. Duhet të ballafaqosh me vetveten ti ta identifikosh problemet tua që i ke edhe në fund të reflektosh. Ne njerëz, jemi, bëjmë gabime, po dhe kemi mundësinë me me reflektu. Por momentin kur nuk tentojmë të reflektu, do të thonë ne kemi qëllime të kësaj jetë dhe normalisht kur njerëz kanë qëllime të kësaj jetë, kjo kalon në nivel pastaj të krimit do është të damë shumë për shushirin. Mirë po, i merë sepse, dhe më thonë, nuk, nuk i përgjishë akoma të thelbit të pytjes, oh tuaj që është shtrua, do më tonë në këtë rast, kemi dash që në përmjet teatrit, në përmjet asaj që ka në shpalosis e dëvërtetis e teatrit, të rezatojmë, të japim një shambull për gjitha limit e tjera, si do fushës kulturës, që të filloj një sensibilizim e, e, edhe një, të ketë një efekt edhe në fushat tjera të kulturës, të, të filloj një sensibilizim i tjil dhe të filloj, që, të filloj individ grupacionet saktura me, që kanë volnet mirë, të identifikojn identifikojnë problemet me ato lëmi dhe ta kenë guximin së pari ta thonë ta ta identifikojnë vërtet në të ta ata. Sepse vetëm e vërteta është pavdekshme. E pavërteta është e përkohshme. Ëh gjithë ne dëshirojmë të jemi të përhash, dëshirojmë domethënë që të jemi jetë gjatë. Nëse dëshirojmë të jemi jetë gjatë, atë duhet të ndjekim të vërtetën dhe jo të pavërtetën. Ëh uh, ndoshta masa e shoqëria përgjithësi nuk është e vëdishme për përmasat e të keqes në të disa, të, e cila është shtresuar në disa, në disa fusha. Me gjithat, intuita e saj është mjaftë e zhvilluar, ajo në një fatë mjëre është dëshpruar, është e ka kapluar një loj pesimizmi, a shpjegon kjo mësë miri në ndjesin e shoqërisë për situatën, për nivelin që ndodhët shoqëria në përgjësi. Po definitiv. Sepse çdo i dyti na jemi dëshmitar, çdo dyti mendon që të ikë për i këti vendi, sidomos brezat e, e ri janë të afektuar më shumë. Në një libër të shajt, kam lëzu që Zotë thotë nuk e nërojë gjandjen i popull, në nësaj popull nuk dëshiron të nërojë gjandjen e ti. Në këtë rast, unë mendoj që i nuk është zhidje. Ne jorasisht kemi lindë në këtë vend, dhe jo dhe nuk është nuk do të jetë rasti që ne të ikim nga ky vend. Ne nuk duhet të ikim Ne duhet ta bëjmë këtë vend. Ne duhet ta ne duhet ta kultivojmë këtë shoqëri dhe kjo nuk bëhet nëse ne nuk sakrifikojmë se cili nga ne, nëse se, se cili nga ne nuk të nëton të lalkohet nga aj um, koltuku i rahatisë të ti. Do më thonë, nëse ne vazhdojmë me jetu në rehati, atëherë, do më thonë, ne nuk bëjmë asgjë, ushqehemi, shqehemi, hajmë, do më thonë, hajmë pimë, jetojmë për një kodë saktuar, por që ka ndodhë matutje, asgjë. Mendoj që duhet kemi guzimin, kur që të largohemi, të ngrihemi nga, nga kultuku i rehatis edhe të veprojmë. Jo të ashohim me pesimizm kërë këta që apondodhë ratë neshë. Sëpse duke parë me pesimizm, nuk kemi mundësi të ndryshojmë asgjë pritja nuk duhet të ekzistojë. Do të thonë prit un nuk i besoj pritjes, unë i besoj uh, aktivizmit. Ne duhet të jemi aktiv dhe në çdo moment të tentojmë të ndryshojmë gjendjen tonë të, të cilën ne jemi. Momentin që kje, ne, ke ne ke, ne tentojmë të ndryshojmë diçka, uh, do atëherë do të i shohim produktet produktet e veprimit tonë. Dhe duke i parë produktet uh, vetvetiu fillon fillojmë të progresojmë si shoqëri. Mirë po, kjo nuk ka shans të arrihet nëse ne vetëm ulem, ulem në të koltukun tonë të, të rahatis, edhe e, paka shumë e shikojmë, e kund, jemi kundrus apo veshgust në realiteti qoftë dhe të hidhur që e përjetojmë si të hidhur, dhe nuk bëjmë asgjë. Nëse cili prej nesh ka mundësi, Zotin a ka dhonë vedije, Zotin a ka dhonë plot të mira, më në nesh për cilat në nuk kemi mirë njësë, që i kemi, na ka dhënë potencë intelektuale, na ka dhënë potencë fizike, na ka dhënë gjitha, për të cilat na ka dhënë potencial të jashtëzakonshëm që ne e mbajmë të akumuluar brenda vetvetes dhe ne nuk e shpalosim atë potencial, do nuk e përdorim atë potencial. U mendoj se duhet ta përdorim atë potencial. Unë inkurajoj të gjithë qytetarët intelektualë do të domosht Kosovës, ta shkruajnë një libër tillë për vetveten. Do duke shkruar se cili nga ne, nga një libër të tillë për vetveten të dokumentuar. Atëherë do të, domethënë, politika do të këtë shumë më shumë kujdes në veprimet e saj që i bën. Sepse pas një kohe të caktuar ata do të ballafaqohen me veprimet e tyre, me vetveten e tyre. Dhe do, do të frigohen nga ajo që mund të ndodhë në të ardhmen. Do të thonë sepse do të do të do të zhveshën, do të demaskohen. Mendon që ne jemi në rolin e edukatorit politikës, si është qytetar, gëtë rast jo edukator politikës, por ne duhet duhet të jemi secili nga ne e, një e, një segment në cilin poli, e, politika, që do mos politika prej, prej, prej e tranzicionit pa mbarim që ka ndonë në Kosovë për i për pas luftës e dirim e tani, e cila në fakt ka kësë përdojrë gjithë Politika është fajtori kryesor I, e cila ka ndikuar në të gjitha sfera të lamit të jetës në Kosovë. I ka determinuar ato dhe i ka përdorur se cilën nga to. Për shambull, rast i konkret që e përmendet. Aj me mbështetje një një individ me plegjatur, bët uh, zxedhet, nuk zxedhet fare, për ne, dhe më thonë, administrativisht e mi zxedhet, sepse ligje e parashet që të zxedhet, i ka ligje e parashet disa procedurat të përzxedhjes, që në shpërfilur? Normalisht, sëpse një person me plegjatur zxedhet në një pozit ku është përgjegjës të verifikoj vej pra e në apo jo. E shëtë e paradoxin. Dhe më thënë duke pas për asysh dhe më thënë këtë paradoks, aj mendime në politikës normalisht e fiton një post definitivisht pa meritu, mendime në e, e, shkakton problemet jash zakonshme në institucion duke e, sulmu fizikisht vartës të ti, 20 vjet më 20 vjet më i vjetër për shkakun në rastin konkret se sa se sa Ajprori, se sa shkaktarje i i i sulmit dhe në fond nuk ndërmjetet asgjë, por shkak se ka prap për krajnën e politikës. Për shkak se politikës një individ i tillë i nevojitet për realizimin e qëllimeve të tjera meskine dhe shumë tulta, ulta, për shkakun për vota, për ndikim tek qytetarët, ku ku ta diun, ose për të kryer shërbime të caktuara, të cilat vetëm legale nuk mund të jenë, vetëm të dobishme nuk mund të jenë. Dhe ky është ky është problemi. Dhe pse do artist të tillë? Do të thonë kam e kam, kam sejkë edhe në filmin të, të veprës. Brizon, po. Infiltrohen, infiltrohen në art për përfitu, Dhe për sulmu të sulmu artistët e vërtet, që Grotov, e, Grotovski i qun për shumë këtë rast aktorët aktorët, aktorët të shajt. Në më thonë, kjo është problemi. Politika bashkëpunan e, me individ të tilë dhe shkatronë gjithë shka në sferën e kulturës në këtë rast, po edhe në të gjitha lëmi tjera. Do të thon, ë ajo çka për të kaluar në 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 fillim të të përgjigjes në pyetje. Do nëpërmjet identifikimit, faktimit të kësaj çka po bën politika, të këtyre veprimeve që po i bën politika, të këtyre pasojave nga që që vijnë si rezultat i ndikimit të politikës, atëherë atëherë do të thon, politika do të ketë më shumë kujdes për veprimet e saj. Sepse ka njerëz, individ, personalitete që i verifikojnë këto gjëra dhe që i qesin sipërfaqe dhe normalisht që asgjë asgjë dikur ata do të kenë të paktën një dënim moral nga shoqëria apo një një reflektim nga vetë ndërgjegjja e tyre. A mendon që janë shkaktuar dëm të pa riparueshme në sferën e artit, Në sferë në artit janë shka këtu dëmë të jashtë zakonshme, dëmë shumë të mëdha, dëmë shumë të mëdha, mirë po unë mendoj që gjithmonë ka mundësi për reflektim, ka vend për, për reflektim dhe ka mundësi për ingritje. Në këtë rast unë mendoj që shkatrimi është i madhë në sferën e artit dhe të kulturës, po vazhdo në ndë shkatrimi fatkesishtë, sepse individ të tillë unë ai ai që e cekë më lart, personazhi, personi që që është i cekun e libër, dhe që ju e përmendet Tash pas e pash një ditë ka qenë në pjesën e komisioni për ndajnë shmimeve në teatrë të, të më thonë, e vërteta, e, e, e keqja, vazhdon, vazhdon, e vazhdon, vazhdon cikri në saj. Nuk është ndalur e keqja. E keqja po vazhdon. Dhe, Por asnjëherë nuk është vonë që të reflektohet, dhe në momentin që reflektohet antivlerat tona fillojnë të ngadalë të neutralizohen dhe të shndrohen në vlera. Këtë mundësi na ka dhënë na ka dhënë Zoti dhe këtë këtë kemi mundësi ta bëjmë. Kështu që nuk është vonë kurrë, nuk është të shkatrimi absolut, nuk është shkatrimi i pak i, i pari parushëm, i, i pakthyshëm, normalisht që dëmi është i madh, Por a ka mundësi të bëhet mirë? Ka mundësi të bëhet mirë vetëm në vëritë të vullnet. Kemi potencial? Kemi shumë potencial. Fatkeqësisht kemi potencial, po e kemi ndryshuar potencialin tonë. Sepse thash, metodologjia është pse do artistët bashkunojnë me politikën dhe politika i përdor këta, këta e përdorin politikën dhe secili nga ata i, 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 i intereset e tyre. Por interesat e tyre janë meskine. Janë interesa të dëmshme për shoqërinë, të dëmshme për progresin në momentin që politika fillon të reflektojë, është sot shko dhe shiko për shembull në në shumicën e institucioneve të kulturës, në krye të këtyre institucioneve, në krye të komisioneve që vendosin për për financimin e projekteve, i ke pse do artistët. I ke njerëzit të cilët bashpunojnë vetëm, vetëm i vetmi tyre është që ata bashpunojnë me politikën. Si është mundur ë klasa e njëjtë e aktorëve edhe atyre që kanë sunduar kushtimisht teatrin, t'ju mbi e taj regjimeve dhe ndryshimeve politike në vend. Si i gjenë, si gjenë lidhjet? U mendoj që njerëzit korespondojnë në përmjet energjisë. Uh, dhe më thonë, energjia pozitive korespondon me energjin pozitive, energjia negative me energjin negative. Dhe përbashta tyre është energia. Dhe më thonë, energjia gjenë vetë vetën energjia e njëjtë e gjen vetveten. Në këtë rast, energjia e e ka gjetë vetveten. Dhe kjo është arsyeja pse mbieton. Do të thonë kemi politikan të pasin të pasin çert që në kohën e fushatave elektorale kur kur janë para elektorale dhe kur janë opozit, proklamojnë drejtësi, proklamojnë krimin e shtetit të së drejtës, proklamojnë progres, në ndërkohë që kur vinë në pushtet, ë uh, uh riciklojnë krimin, riciklojnë të keqën dhe e avancojnë atë. Dhe kjo nuk ka nuk ka tjetër tjetër kuptim, tjetër analizë, nuk mund të bëj kësaj çështje përveç se, domethënë, energjia e njëjtë që në fakt te politika është e maskuar, e hek maskën kur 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 kur, kur vjen në pushtet dhe pastaj e gjen vetvet. Ky është problemi. Në gjanë, sigur sistemi ju një vlerë avë është një sistem orvelian? Paka shumë drejdi ku, dhe me thonë, kjo po vrehet. Orveli ka qenë, Rveli ka qenë një parashikus, një parashikus jash zakonshëm, një njëri konkret, sepse aj nuk ka profetizu në, në veprën e ti, në novelën e ti një nënë por aj është njësën nga realiteti, nga orientimi, nga përshkon shtetë i Anglisë në atë kohë, nga pushkon bota në atë kohë si qeverisje, duke, duke, duke marë parasysh edhe, edhe zhvillimi që ka ndonë atë kohë në Rusi, me, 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 me diktaturën në Stalinit e tjera tjera, dhe në vendet tjera të botës, e ka analizu mirë, e ka gjithë një të vërtet e, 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 Orveli, dhe duke par, e, duke e identifikua të vërtet të orientimit të shoqëris, të shtetit, a, a, a ka bërë një paralemrim, se nëse shkojmë më tutje, do të në ndodhë kjo. Dhe fatkecish po, rreziku është i madh se të krijojnë shtete diktatoriale, që të kemi një një shtete etat, etatiste, do të thotë forcim të rolit të shtetit në kuptimin e aparatit të dhunës ndaj shoqërisë dhe jo se detyra domethën orientimi kryesor i shtetit mendoj un jetë edhe fakti pse shteti ekziston në shoqërinë në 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 shoqërinë e tanishme njerëzore është që shteti të, të jetë rregullator i shoqërisë Pra, me qenë se si, ne si individ e koma jemi egoist, nuk jemi ashtë shumë të zhvilluar në aspektin shpirtëror, kemi nevoj për, që dikush të në ambikëshyrë, përshkak, përshkak dhe më thonë që të mos kryot kaos. Dhe shtiti, me që duhet ket të ketë atë dëtyrë, tjetë regulator i zhvillimeve shoshërore, dhe jo tjetë aparat i dhunës ndaj shoshërisë. Në këtë rast, po shkojmë drejtë një krimit e një shteti që është aparat i dhunës ndaj shoshërisë. Para Sot për shemb, shitën e përbëjnë tri 3 um, segmenta apo shtylla kryesore, ekzekutivi, legjislativi dhe gjyqësori. Të trea duhet të jenë pak a shumë të përvar, të, janë të ndëlidhura apo janë të pavarur njëra nga tjetra, duhet të jenë të pavarura. Para mënoni një shtet ku vendimet e formës së prerë të gjykatës ekzekutivi nuk i zbaton. Pra, një shtet demokratik, ë uh, çështja e ekzekutimit të vendimeve të formës së prerë të gjykatës nuk është obligim, është detyrim. Do thonë nuk nuk guxon të thuash po, po e mendoj se jam në dilem ta po bëj apo të mos e bëj. Unë nuk në në Kosovë është çështje dëshirës dhe vullnetit. Do thonë unë nuk du, nuk do ta zbatoj këtë vendim. Mua nuk më pëlqen ta zbatoj këtë vendim. Atëra kemi të bëjmë shtet që është rregullatori shoqërisë. Do të pëlqejmë a po jemi kemi të bëjmë me një shtet i cili domethën po shndrohet në një aparat të dhunës mbi shoqërinë ku gjithë ka pëmvarët nga dëshira dhe vullneti i ati, i ati që është në pozit. Kjo është përmendimin të amë. E pa pranushme dhe shëqëria duhet të reflektoj që të mos, le, të mos lejoj të ndodhë kjo. Ku dhe qoftë në botë, të më thonë edhe në përfshirë dhe vendin tonë. Ju të libri nuk jeni në rolin e autorit edhe aktorit, kuptohet, je i për pikë time, në rolin e një intelektuali që ke ngritur zërin edhe ke shtyrë për para kauzen për ta uh, identifikuar të vërtetën për teatrin, që është realitetin tonë, është edhe realitetin yn e vërteta jonë. Uh, si i kupton shpjegimet, tash në, në këtë rol uh, duat ashtë të rejpytjen, uh, si i, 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 shpjegon uh, justifikimet e uh, qeverisë, jo vetëm të kësaj, po të çeverive të kaluara kur thonë se s'kemë pasur ndoshta mjaftu shumë ku të përqendrohemi në sfera të caktuara, sepse kemi pasur çështet e tjera më të rëndësishme, sikur tash në këtë kontekst që jemi duke u përballur me pjesën me problemet e pjesës veriore të të vendit. Ai justifikon uh, ë çeverin në një lloj arsytimi uh, arsyetimi i tillë. Jo, no, nuk nuk justifikon nuk justifikon për asyje se unë e kuptoj për shambull kur kemi një zhvillime regresive në të kaluarën, kur shteti paka shumë ka shku drejt një regresi të madhë, edhe që normalisht për mori ngrit kërkohet kohë. Edhe normalisht që kërkohet kohë. Mirë po duke parë parasysh orientimin, dhe nga përshkon kërë orientim, mund të konkludoj që jo nuk ka justifikim, sepse uh, uh, orientimi nuk është në, në rrugën e duhur. Kuptoj për shumë, kërë në prokurëri, në gjukat, në sistemi, në gjysor, uh, është problem që të kalohet të këndryshimit, përshka kësa ato kalohet një për disa procedura më të ndërlikuara, në që kalohet një për parlament, që kërkohet një shumicë, uh, e madhe votave për të për të bërë ndryshime në këtë në në këtë sektor, por nuk kuptoj për shembull kur në krye të institucioneve, në këtë rast jam kompetent flas për kulturën, vendosin njerëz inkompetent profesionalisht, intelektualisht dhe në aspektin edhe moralisht. Për shkak kalu, kaluar kaluar shtyrë që e kanë. Këto nuk mund të arrit të kuptoj. Pse në të për komisionet të caktuara, për shambull, vendosin njerëz servil, vendosin njerëz pakuriz, vendosin njerëz që kanë kaluar e, jotë mirë e, e, në aspektin e respektimit të ligjit dhe në aspektin e përfitimeve të benefiteve të caktuara. Këtu qëvëria ka mund të bëj ndryshim të jashtë zakonshëm. Kujena ta njerëz me kurizë, që jenë identifikunet kaluarën, si rebel të sistemit. Ku janë ata njerëz sot? I ke dikund? Asku Dhe më thonë, nuk i ke. Do thonë qëllimi nuk ka qenë që të ecet përpara në mënyrë progresive, siç po shihet, por ka pas mendojnë ndoshta qëllim tjetër. Se po të kish një qëllim të tillë sot çoft në kulturë, çoft kudo çoft, do i kishe tamam njerëzit e që identif, identifikuan të kaluarën që kanë kurrez, kanë qendrim, dhe uh, janë besnik, jo ndaj partis, por janë besnik ndaj shtetit dhe ndaj të vërtetës, ndaj të drejtës. Uh, Kritë për fund, ka ende kohë që të reflektoj edhe qeveria? Ka kohë që të reflektoj qeveria, uh, me ndojmë prapë themë, kur nuk është vonë, uh, mirë po uh, duhet të egzistoj vullneti për, për diska të tjilë unë mendoj që kjo rrug e zjedur drejt në tani, ka qenë rrug e gabuar. Dhe nëse, uh, e, pa e kuptoj që njerëzit bëjnë gabime një jetë, uh, ke arrit në një, një konkludim që kjo rrug ka qenë gabuar, atëherë po, reflekto. Por nëse, dhe pas identifikimit të dëvërtet të stande, nuk reflekton, atëherë dhe më thonë, pa mundësohët të uh, qëfar do, ndryshimi pozitiv në të ardhë. Zoti Berisha, falemderit shumë që gjithë për këtë bashkëbisedim. Ju falenderoj jashtëzakonisht shumë i merr për për ftesën, ju falenderoj jashtëzakonisht shumë për për që i keni dhënë librit dhe për promovimin që i bani librit të të vërtetës në përgjësi. Unë të njës, njës një, si një ndër gazetarët më të vërtetë që ka këj vend. Dhe uh, unë mendoj që nuk e ke, uh, sidomos ju, nuk e keni uh, akoma pozitën dhe vendin meritor uh, në gazetarinë e Kosovës. Fandit shumë, fandit për fjallë të mira, fandit për kohën, fandit për librin që keni sjellur si dëshmi, që nuk është vetëm e vërteta e aktorit, është edhe e vërteta jo në edhe njerë për e thëmë. Mishë të dëndëruar, fanderit për vëmandjen, mos harroni të nëndishtni gjdo të martë në radio, televizionin i Liria, si dhe në kanalet tona zyrtare të folë drejtë, në rjetet sociale, në Facebook, Instagram, e kështu në rrë. Fanderit shumë. Fanderit nga thank you